të përgatitur Juve që sigurisht që shoh. Të thot, kalojmë në zgjedhje. Po do rivet kryeministri. Po çfarë orë rrinë, nëse vjen shqiptar të rrinë prapë edhe katër. Jo, fal, inshallah. Po jeni se një ndër pyetjet kjo është. Ai shpall zgjedhje para kohës dhe thot, do shkojmë në qershor në zgjedhje para kohës, po kryeministri do e mund. Në çdo moment e përgjigjemi. Po mirë, ta u lan balla kryeministri. Ai më mirë se mendoni që mund të shkojë. Okej.